Më fal, këtë punë se kjo puna e kërkimit është pak si problem kur shtrohet kështu. Sepse duhet sqaruar për çfarë janë kërkim. Janë kërkim se kanë marrë këto 430 milionë euro dhe i kanë çuar diku edhe atje presin që të shkojmë dhe ne dhe t'i ndajmë, apo janë në kërkim sepse në bazë të hetimeve të organit akuzës dyshohet se kanë hyrë në një marrëdhënie korruptive me një ish-ministër. Janë dy gjëra ndryshme. Janë shumë të ndryshme këto. Ata nuk janë në kërkim se kanë marrë 430 milionë euro edhe kanë. Nuk ishte kjo pyetja ime. Nuk ishte kjo. Isha shumë e qartë në pyetjen time. Jam në dieni që ka dy persona në kërkim dhe jam shumë i lumtur që reforma drejtësi po funksionon, që gjërat pak nga pak po ndahen, sepse kur kam thënë që të majtë të djathtë nuk kam bërë propagandë. Dhe nëse kur unë them do bëjmë këtë, do angazhohet një skuadrë e tërë, dhe dikush nga skuadra diku, përveç se bën atë, unë me Lefter Kohën kam punuar shumë mirë, që ti jemi qartë. Po nuk ju pyeta për këtë, do arrim tek pyetja dhe do arrish ke Lefter Kohën, mirë, drejt. Unë po ju dëgjoj me shumë njerëzillik. Ju lutem këtë pra, që më lëni që të përfundoj pyetjet. Ju lutem. Ka një shprehje që thot, mishi është i dobët. Që dhe thot, njeriu vjet në sprova, dhe sprova e pushtetit është sprova më e fortë, sepse pushtetit ka shumë të ndime. Që dhe thot, që ajo që unë, si kryeministër bëj, duke pas parasysh këtë, është që i referohem asaj që bëhet në dritën e diellit. Çfarë gjithë se cili mund të mendoj gabimisht se mund të bëj në përskuta, duke shfrytëzuar pozicionin që ka drejtë në diellit, është një çështje që e ka gryer shumë këtë vend. Dhe për këtë arsye unë kam dashur me pasion reformën drejtësi dhe për këtë arsye dua reformën drejtësi dhe për këtë arsye unë ndryshe nga çfarë mendojnë të tjerët, mund të mendojnë ndoshta apo të thonë, nuk i ndaj njerëzit në të majtë dhe në djathtë kur vjen puna për të përballur me akuzat e organit akuzës, që të jemi të qartë. Kështu që çfarë kam bërë unë, patjetër që i kam dëgjuar dhe çfarë akuzash kam dëgjuar unë, kam dëgjuar akuzat tuaja. Dhe kam dëgjuar 430 milionë euro, sigurisht që jam alarmuar. Jo, prit, do vim më vet, më thepra, qa ke bërë se duhet dalë, jo do vim pa tjetër, po prit, vi unë njërë se nuk do vim të dy bashkë. A, ashtu, akuzat tua ja kam dëgjuar dhe 430 milion euro, jam alarmuar, kam vënë alarmin, more nuk ka 430 milion euro, nuk ekzistojnë. Dhe kam thënë, more, çfarë bëhet atje, kam shkuar, unë dëgjoj ju këtej, shko me vrap atje. Atje, plerat, mblidhen, trajtohen, bëhen. Tashi, nëse dikush, si li do qoftë, se tash, ministri i mjedisit, me ministri i mjedisit kam punuar shumë mirë, kur nuk më ka folur mua për skuta, e kur nuk i kam thënë, që bëhet në për skuta, sepse kemi punuar për projektin. Nëse ato për cilat i dyshohet janë të vërteta apo jo deri në fund, atë e cakton tjetër kush. Ndërsa problemi që kemi ne këtu është akuzat që keni bërë ju. Këto janë problemi jonë këtu. Akuzat që keni bërë ju, akuza për një grup të strukturuar kriminal. Tani ju unë kam mbledhur grupin kriminal. Edhe i kishit këtu ata që keni përmendur, flas për ministrat. Dhe po ju them që 100 herë të ktheheshim mbrapa, 100 herë do e kishim bërë këtë punë, sepse sot marrin frym fjeri
Elbasani, Durrësi, Shijaku, Librazhdi, gjitha ato bashki marrin frymë, merr frymë Tirana, e kupton? Kështu i tani çfarë për çfarë më pyet mua, nuk e di, megjithatë e kuptoj që ju bëni pyetjet tuaja, unë ja përgjigjet mia. Dhe kjo ishte përgjigje ime për momentin sepse duhet kthehemi prap ka rënë ndër 100 milionë që zona Tabaku ka vajtur tani 86 milionë euro, e kupton? Tani këto 86 milionë euro dhe me impiante dhe me përpunim dhe me çmimin 29 euro, ndërkohë që çmimin për ton Greqia e ka 60 euro, Spanja e ka 47, Polonia e ka 46, po them Franca 152, ju e kishit çmimin 37 në plan. Tani me gjitha këto që të ketë investime edhe në Zimbabwe me lekët e shqiptarëve, kjo është diçka që ju duhet ta shpjegoni, kupton se është shumë e madhe kjo. Një kompromis për fjalën, ne bëm një kompromis për fjalën, po unë nuk besoj që duhet ta ta ndikoj tani... fakti që ju po shkruani edhe unë mora që më shumë kohë se nuk u ndikova psikologjikisht nga shikimi. Po.